Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Opozita në Maqedoni vion për plasin për plotësimin e vendit vakant në këshillin shtetëror zgjedhor. Deputeti Lëvizjes Besa Fandil Zendeli mbetet në qëndrimi se ky funksion i takon partive parlamentare. Çdo propozim tjetër sipas tij është një përpjekje Bashkimit Demokratik për Integrim për të manipuluar procesin zgjedhor. Edhe kjo pyetje juaj qartë e tregon edhe lidhjen e zotit Xhaferi dhe zotit Taravari lidhje me këtë çështje. Ju gjithë qartë e keni, vendi vakant është opozit. Zotit Taravari është në qeveri me ministrat e ati. Çdo ditë mund të shihni ministrat e ati duke vepruar nga pozicioni i ministrave, përsa vendi vakant është opozit. I pyetur për qëndrimin e kreut Aleancës për Shqiptarët Arben Taravari, i cili thotë se vendi në Këshillin Shtetëror Zgjedhor i takon Aleancës për Shqiptarët, Zendeli thotë se kjo forcë politike është në qeveri dhe nuk mund ta përfaqësojë opozitën. Në garën për postin vakant në Këshillin Shtetëror Zgjedhor është përfshirë dhe Partia Demokratike Europiane Arianit Hoxhës. Ajo propozoi Zulfi Adilin, ndërsa Lëvizja Populli e Skënderet Xhepit nuk do të propozoi emër nga lista e kandidatëve për këtë funksion. Këto dy parti ishin në mesin e 5 partive shqiptare, të cilat kryetari i Kuvendit Talat Xhaferi i njoftoi se kanë të drejtë japin propozimin e tyre për anëtar të Këshillit Shtetëror Zgjedhor. Lidhja Europiane për Ndryshime, përbër nga 3 parti, Lëvizja Besa Alternativa dhe Lëvizja Demokratike, njoftuan kreun e Kuvendit për Abdush Demirin si kandidatin e tyre për të marrë këtë pozitë. Rajoni. Ministre Drejtësisë e Kosovës kërkon nga ndërkombëtarët presion mbi Serbinë për dorëzimin e terrorizve për sulmin e kryer në Banjsk. Albulena Agjiu deklaroi se duhet mbështetja e ndërkombëtarëve, ndihma dhe presioni mbi Serbinë që sipas saj është bërë strehë kriminalëve dhe terrorizve. Nuk presim reflektim nga Serbia, sidomos nëse nuk ka presion ndërkombëtar apo trysni ndërkombëtare që Serbia ti dorëzoj terroristët që kanë kryer sulm terrorist në Republikën e Kosovës. Kosova vijon përpjeket për antarësim në Këshillin e Europës. Zëvendës ministri punëve të jashtme dhe diasporës Kreshni Hameti dhe nënkryetare e Kuvendit Kosovës Saranda Bogujevsi adresuan përfundimet e dhëna nga juristët eminent të Këshillit të Europës në raportin e tyre mbi antarësimin e Kosovës në këtë organizatë. Ne kemi sistemuar të gjitha përfundimet dhe rekomandimet e dalë nga raporti juristëve eminent. Dhe të njëjta do të diskutojmë në pjesën e dytë të takimit tonë, që do të jetë pjesë e mbyllur e takimit. Kjo është edhe një shenjë që tregon seriozitetin e institucioneve të Kosovës për të shënuar progres të brendshëm dhe në kuptimin e politikës së jashtme për ta përmbyllur sa më parë antarësimin në Këshillin e Evropës, nga ku derivojnë të drejta dhe përfitime për secilin qytetar të Republikës së Kosovës e me tekste veçantë për komunitetet pakicë. Sipas zëvendës ministrit Kreshnik Ahmeti, në këtë raport theksohet se Kosova përveç se që plotëson standardet e Këshillit të Europës, në shumë çështje ajo tek kalon dhe standardet ndërkombëtare. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Këshilli i mandateve dhe imuniteteve i dorëzon Kuvendit të Shqipërisë vendimin për heqjen e imunitetit të deputetit Sali Berisha. Me 6 vota pro dhe asnjë kundër është miratuar kërkesa e prokurorisë posaçme që jap rrugë ndryshimit të masës së sigurisë në arrest shtëpiak. Vendimi erdhi pasi ish-kryeministri refuzoi të bindet masës së sigurisë detyrim paraqitje. Ish-kryeministri Berisha është nën akuzë për korrupsion në lidhje me privatizimin e ish-kompleksit Partizani rreth 15 vite më parë. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.